Qyteti Durësit ashtu si gjithë vendi këto fundjavë ka njohër temperaturat më të larta të regjistruar ditët e fundit. Në hije, termometri ka të reguar derje dhe 38 gradë Celsius, por ditë dhe më të nëzeta do të vinë. I gjithë rajoni detit Adriatik, Balkanit, Perëndimor dhe Italis, por jo vetëm është përfshirë nga një valet të nëzetit më origin nga Afrika. Ndikimi kësaj maset të nëzeta aire Afrikan është shëndjerë deri dhe në Gjermani, ku janë regjistruar temperatura më të larta se normalja e estinës, por ajo që ka s zgjatja e qendrimit të kësaj mase ajri me origjinë nga Afrika mbi rajonin ton. Meteorologët parashikojnë që situata do të jetë e njëjtë edhe gjatë javës së ardhshme, madje mund kemi temperatura edhe më të larta. Në fillim të javës që vjen në Kroaci pritet që termometri të tërgojë deri në 40 gradë Celsius, një rekord ky për vendin ballkanik. Njëkohësisht temperatura shumë të larta se sa normalja janë regjistruar edhe në Bosnjë, ndërkohë që pritshmërit janë për të njëjtën gjendje edhe në ditët në vazhdim. Qyteti Durrësit nuk ka bërë përjashtim nga situata meteorologjike e krijuar duke bërë qenorët e mesditës të duket qartë se nxitja afrikani ka detyruar njerëzit që të struken në shtëpi apo të përpiqen të fshihen diellit në përhije apo pas ndonjë çadre. Ditët e fundit temperaturat janë luhatur nga 36 deri në 38 gradë Celsius, ndërkohë që parashikimet janë që nxehti mund të mbërritë deri edhe në 39 gradë Celsius. Zgjidhja vetme mbetet shmangja rrezeve direkte të diellit në orët e mesditës, ndonse shumë e këshillueshme është qendrimi në shtëpi. Meteorologët bëjnë të ditur se masat e ftohta të ajrit me origjinë nga veriu lëvizin me shpejtësi shumë të vogël, duke bërë që forca e tyre të bjerë gjatë rrugës. Vetëm fundi javës e ardhshme mund të sjellë një lloj thimi në nivelet normale të temperaturës për stinën e verës në rajonin tonë.